Shkëndija këtë vit shkruan historinë në skenën evropiane dhe pas sukseseve të një pasnjëshme ekipi ka arritur një hap pranë hyrjes në fazën e grupeve të Ligë Evropës dhe pengesa e fundit quhet Gent, që fitoi 2-1 ndeshjen e parë në Belgjik. Akropovici dhe Asani paralajmërojnë se do të jetë e vështirë, mirëpo të gjithë duhet të besojnë dhe punojnë se ëndra për të hyrë në grupe mund të bëhet realitet. Një ditë para ndeshjes më të rëndësishme në historinë e klubit, si zakonisht para medjave kanë folur shefi i stafit teknik Bruna Kropovic dhe kapiteni i skuadrës Ferhan Hasani. Opinioni të gjithëve në Shkëndi është se ekipi duhet të luajë pa eufori dhe ngarkesë psikike, pasi me ucurinë deritanishme skuadra veshma ka shkruar historinë. Kualifikimi në fazën e grupeve do të ishte kulmi i kësaj ecurie fenomenale, mirëpo për të ndodhur kjo skuadra para vetës, ka edhe së paku 90 minuta të vështirë përballë ekipit kualitativ të Gentit. Shkëndia u mund pa fat 2-1 në ndeshjen e parë në Gent me një gol të pranuar në sekondat e fundit të ndeshjes, ndërsa tani shpresohet që edhe fati sportiv të ndjek kujtesit për të arritur të realizojnë suksesin më të madh në historinë e futbollit të Maqedonisë, kualifikimi në grupet e Liga Evropës. Përshëndetje për të gjithë dashamirët e futbollit në të gjithë Maqedoninë dhe më gjërë. Pasi sa dëgjoj ka shumë interes për këtë ndeshje dhe vetë ky fakt tregon se sa e rëndësishme është kjo ndeshje për ne, për ekipi dhe për botën e futbollit që duan këtë sport. Kemi krijuar atë situatë që rezultati të jetë i ngushtë, të kemi shanse për të kaluar në grupe dhe do të japim gjithçka nga vetja që atë mundësi ta shfrytëzojmë. Ekipi do të luajë si zjarr, kjo është e sigurt, ndërsa detyra ime është që të kujdesem mos të digjet, deklaroi trajneri Bruna Kropovic. Për ne ky është moment historik, besoj se të gjithë do të japim më të mirën nga vetja. Do të japim maksimumin që të arrim të kualifikohemi në grupet e Europa Ligës, u shpreh kapiteni Ferhan Hasani. Jemi të vetëdijshëm për këndeshën që do të luajmë nesër. E dim se do të ballafaqohemi me një kundërshtar të fortë, por ne e pam dhe në ndeshjen e parë se ne jemi ekip të cilin mund të përballohemi me kundërshtarët e fortë siç është Genti. Për ne është kjo një moment historik. Besoj se të gjithë do të hapim më të mirën nga vjetë, do të hapim maksimumin që të arrim të kualifikohemi në grupet e Europa Ligës. Besoj se do të jetë ndeshje e vështirë, por si thash më herët, ne kemi treguar deri tash se ne kemi treguar deri tash se jemi një ekip i mirë. Si që në ndeshe që është e vështirë, ne kemi kaluar dhe tre ndeshe të tjera të vështira dhe as pak s'ka qenë e letë, si që kemi arë diri këtu, besoj se dhe vazhdojmë edhe më të tje. Nesër Shkëndija zhvillon takimin më të rëndësishëm në histori, kur nga ora 20 luan ndeshje e kthimit me Gentin.